Miqtë Top News, mirë ditën, jam Gjoj Malësia dhe ky është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore, do të nisim diskutimin në pjesën e parë se i takon propozimit kryeministrit Edi Rama për një shtet sovran në Bektashi. Do të diskutojmë fakt në një panel të ndarë në studio dhe online. Në studio është bashkuar me ne zoti Vladimir Kera që është teolog. Vladimir, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit juve. Ndërkohë, në lidhje drejt për drejt me Skype kemi edhe zotin Fation Softa që është ekspert i sigurisë. Zoti Softa, shumë faleminderit që jemi ne. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë. Mirë, unë banis diskutimin me Vladimir se i takon nocionit teologjik, shtetar, fetar të këtij propozimi të kryeministrit. Si e pe idenë e një shteti sovran Bektashi? Mund të jetë diçka që mund të funksionojë në kuadër të promovimit tolerancës fetare apo e sheh si një ide që na hedh drejt paqartësisë? Shiko, e para është, domethënë duhet të shikuar kjo nisëm me kryeministin në tre rrafshe për mendimin tim. E para në aspektin të kulturës, pra në aspektin kulturor, e dyta doktrinal fetar dhe e treta në aspektin e shtetit. Pra politik po e si më sakt, se sa administrativ. Në aspektin kulturor, kjo lloj nisme do ta mendoj unë, do ta kalonte bektashizmin në një komercializëm dhe do t'ia humb traditën e zhvilluar kohë pas kohë, brez pas brezi në natyrshmërinë e saj dhe normalitetin që i takon çdo lloj kulture apo feje të zhvillohet. Do ta vendos atë në një pozicion tjetër, për te peshës së vet. Dhe do ta detyroj që të prodhoj edhe hiperbola dhe mite, sikur gjithë shejtorët kanë shkel Shqipëri, edhe po mos kanë shkel, do detyrohet ta frym këtë meselë. Pra do detyrohet ta nxjerr pak nga konteksti i misticizmit, i asaj kulture trashëgimie që kanë në Shqipëri Bektashit. E dyta në këtë aspekt është se do ta komercializoj vetë bektashizmin. Pra nuk do t'i jap mundësi që të ruaj një frym mistike, të urt, fetare, si që kanë trashguar të gjithë babalare që kanë qenë për para, ose të paktën atë që majmë mendu në Reshat Bardhen si një djaliri që kam qenë me drenës Tiranës dhe më karasisur të shikoj dhe në për gjamia. Gjë e cila do të komercializonte, do të frustronte, do të nëzirë dhe një pozicion jo të shëndetshëm këtë frymë fetare. Pra nuk do ishe natyrshme zhvillimi dhe rritja vetë bektashismit. E dyta gjë, në aspektin kulturor, gjithmonë kur merren nisma të tilla, duhen shikuar dhe grupet e interesit. Pra çfarë do të them? Pjekuria qytetare, pjekuria fetare, toleranca është një prodhim që vjen në saj të kuptimit dhe pjekurisë së individëve që përfaqësojnë aspektet fetare, nuk është e diktuar, pra nuk diktohet toleranca, nuk është çështje me rregulla, nuk bëhet me ligje, nuk bëhet as me diktime nga lart, është pjekuri që vjen nga masa e gjerë, vjen nga klerikët, vjen nga njerëz të mençur dhe prodhohet një kulturë tolerancë. Dyta gjë që është aspekti doktrinal, bektashizmi është derivati i islamit, pra nuk është një fe në vete, dhe kjo është deklarata e jashtëzakonshme që ka marrë Haxhi Reshat Bardhi vet bashkë me Hafiz Sabri Koçën rahmet pas në deklaratën që kanë marrë bashkë në 91-shin, që bektashianët janë në islam, ndjekin profetin Muhammed dhe udhëhiqen nga mësimet e Kuranit, dhe nuk mund dalë një derivati një shumice të prodhojë një tolerancë për tërsinë e të gjithëve pastaj. Pra duhet të mbledhen të gjithë. Mund të shkaktoj reagime. Nuk është e urtë, nuk është e urtë. Nuk është çështje thjesht, por nuk është e urtë, nuk ka urtësi. Sepse humbet natyrshmëria e pjekurisë së mendimeve të feve. Gjë për cilën ne jemi krenuar deri sot. Vendose në këtë pikpamje, mendoj që do ta cënonte këtë pjekuri të urtësi që kemi arritur deri sot. E treta gjë mund të hapi doktrinal, po thamë, mund të hapi precedent. Edhe kisha autoqefale shqiptare, ato që trashgojnë fanolin, do pretendojnë një shtetë vetin, në mënyrë që ato të promovojnë një ide të tillë. Pra do të krijoj e fundit në aspektin kulturor, do të nxjerr bektashizmin nga jo kulturë e rëndësishme, e urtë, që ka prodhuar deri dje për të shërbyer Shqipërisë, sepse kanë dhënë kontribuën e tyre për të formuar kjo Shqipëri që është. Aspekti politik, për mendimin tim, si klerik e flas të aspekt politik, gjithmonë jap mendimin tim, bektashizmin në një rafsh politik do të nxjerr, mendoj unë, në një pesh për te vetës. Do t'i hap derën në mënyrë që mund të përdoret nga politika.
Deri dje, kanë pas një lloj autonomie, pavarësisht se kanë ndërhyrjet e veta, nuk diskutohet. Po jo kaq hapur, jo kaq drejt për drejt, jo me kaq forcë. Okay. Në një farë lloj forme, bektashizmi do përdoret. Pasaj do vi politikë tjetër do përdoren. Ndryshe, si të hapet kjo derë, vetë urtëtarët bektashizmi, mendoj unë, nuk duhet ta lejojnë këtë. Por të mirën e bektashizmit dhe të kësaj tolerancës që është arritur deri sot. Okay. Zoj Softa, nga aspekti i sigurisë, shtetformimit, unitetit territorial, integritetit territorial, çfarë bën përshtypje nga ky propozim i kryeministrit? Ju kemi patur edhe një postim në rrjetin social Facebook, ku thoni se lëvizjet e tilla të kësaj magnitude mund të bëhen vetëm në përmjet referendumit, që në fakt ne kemi të parashikuar në kushtetut, por na mungon një ligjë konkret për referendumet. Në këtë sens, çfarë pretendohet realisht dhe cilat janë shqetësimet tuaja? Është rasti i parë, besoj, që një kryeministër propozon krijimin e një shteti. Që të lindet një shtet, që të lindet një shtet duhet të ketë disa arsye, duhet të ketë disa motive, duhet të ketë disa gjëra të cilët duhet të lindin nevojën për të krijuar një shtet. Ne jemi një vend i vogël, nga historia jemi coftuar, jemi copëzuar shumë, shumë territore kemi humbur. Dhe vjen një moment që propozohet për të bërë një shtet brenda shtetit që po e quajmë brenda qytetit Tiranës. Ka disa elemente. Para që të kryesh një shtet duhet të kesh popullsinë, duhet të kesh territorin dhe duhet të kesh qeverisjen. Çfarë do të ndodhë me këtë shtet? Duhet të krijojë banka, duhet të krijojë pasaportën e tij, duhet të krijojë disa gjëra të tjera. Po kush mund t'i krijojë? Për kryeministri apo duhet vendosë parlamenti? Mandatet e tyre janë 4 vjeçare. Nuk janë mandate të përhershme që mund të marrin vendime të cilat kanë bënë me ndryshimet dhe me strukturat, qoftë edhe me elementet e sigurisë të një vendi. To i ka vetëm sovrani. Mund t'i drejtohemi sovranit nëse mund të ndodh apo nëse mund të marr një vendim. Nuk mund të marrë vendime parlamenti. Sot ka një majorancë krau i majt, nesër mund të jetë krau i djathtë, çfarë do bëjmë? Do ta shpërbëjmë, do ta shpërndajmë? Sepse prandaj pyetet sovrani. Sovrani është i tëri, qofshin të majtë dhe djatë, të cilët vendosin, po themi për territoret apo për çimin e territorave. Kjo mund të bëhet një precedent i rrezikshëm, sepse pastaj i jep mundësinë që të kemi lindje apo tentativa për të krijuar. Me të drejtë thotë kolegu në studio që mund të lindi nga një principat tjetër, mund të lindi për shkak besimit fetare, nga mund të kërkohet nga besimet të tjera fetare. Por mund të kërkohet, po themi, edhe nga lëshimet të territorit, mund të krijojë pretendime, po themi, komuniteti grek në jug, apo jo. Edhe ato thotë, hajde të krijojmë një shtet, zona i marrës, apo zona tjera ku ata pretendojnë, mund të hedhin idenë dhe mund të kërkojnë qoftë edhe duke krijuar probleme, që të krijojmë dhe ne një shtet brenda shtetit shqiptar, ku komunitetet jetojnë, apo komunitetet e vogla jetojnë brenda një shteti e merat. Kjo, unë mendoj, është e para, është e rrezikshme, edhe mund të krijojë një lloj destabiliteti brenda vendit dhe mund të bëhet një model i keq që mund të themi, hajde të krijojmë. Si e bie, krijojmë pastaj të ndajmë Shqipërinë me qarqe apo të ndajmë me rajone. Ti ndajmë me rajone të krijojmë shtete. Sepse duhet lindi nevoja për të krijuar një shtet, qoftë mbi baza fetare. Thash, duhet të jenë referendumet, mekanizmi referendumet duhet të kthehet dhe mund t'i drejtohesh jo vetëm në rastin konkret, që është një rast që del jashtë fuqive të një kryeministri dhe jashtë fuqive të politikës në vetvete. Fundfundit kush është kryeministri dhe kush është politika është prodhim i vullnetit të qytetarëve shqiptar. Ata janë zotër të këtij vendi dhe vetëm ata mund vendosin për fatet e këtij kombi. Pse nuk kemi dhe nuk kërkojmë modele të tjera, për shembull, supozojmë të bëjmë një shtet të gjithë shqiptarëve, ku të kemi një pasaport për gjithë ata që ndodhen në territore të tjera, të cilët historia na bëri që u ndan. Kemi Kosovën, një pjesë të Malisë, mund të kemi pjesën e Maqedonisë, po themi, a do të shkojmë drejt një nacionalizmi për ta bërë një Shqipëri të madhe? Por këto nuk janë nisma dhe këto nuk mund të jenë nisma, për aq kohë sa ne kemi me mira probleme të tjera brenda vendit tonë. Ne kemi një pasiguri kombëtare e cila vjen për shkak të krimit, krimit të organizuar, droga, prostitucioni, elemente kësaj natyre që duhet të kemi stabilitet. Kjo është detyra e një kryeministri dhe kjo është detyra e një qeverisje. Kjo është detyra e një parlamenti në fund fundit i zgjedhur nga qytetarët për të krijuar një stabilitet ekonomik, për të krijuar disa sjellje apo forma që shteti shqiptar të forcohet duke gjetur mundësinë e rritjes të tij në kapacitete ekonomike.
Dhe kjo lloj ndarje në këto momente mund duket si një tërheqje vëmendje nga gjitha këto probleme dhe akumulimet e problemeve të cilët sot kanë pushtuar, po themi, politikën, korrupsioni, problemet të tjera madhore, problemet në shëndetësi, e gjitha. Dhe pikërisht në këtë moment kërkojmë të sipasojmë vëmendjen për të thënë që do të krijojmë një shtet të pavarësisht nga emri dhe forma dhe nga ngjyra që ata duan ta krijojnë. Por nuk mund ta kenë kurrë këtë fuqi dhe nuk mund ta marrin kurrë këtë atribut. Ndërkohë, Vladimir, cili pret të jetë reagimi i komunitetit musliman apo